Në hadith thuhet që melaket e mallkojnë femrën kur nuk i përgjigjet burrit të saj në shtrat. Po e kundërta, nëse burri nuk i përgjigjet gruas së tij, a e mallkojnë melaket? Po edhe burri duhet i përgjigjet, patjetër. Edhe burri duhet i përgjigjet. Po nuk ka argument që e mallkojnë melaket këtë matufin. Këtë matufin që si përgjigjet gruas, nuk ka argument që e mallkojnë melaket. Paradaj duhet i përgjigjet gruas. E nëse nuk i përgjigjet, gruaja ka të drejtë ta çojë çështën në divorc. Se në fund fare gruaja është martuar për familje, është martuar për burr, është martuar për të kryer të gjitha, le të themi, zhvillimet normale të natyrshme fiziologjike që ka nevojë një femër ndaj një mashkulli me të cilin është martuar. Kështu që Zoti u zof këto meshkuj, se janë burra.